Po, unë jam shprehur... Kryeministri Edi Rama gjatë një interviste të dhënë në New York, ku është prej disa ditësh, e ka cilësuar takimin me presidentin e Shteteve të Bashkuara Donald Trump si tepër inkurajues, po ashtu edhe diskutimi që ka pasur me kryeministrin grek Kyriakos Mitsotakis, sipas kreut të qeverisë ishte tepër i frytshëm. Patëm një bisedë të shkurtër sepse i tillë është formati, por të këndshme dhe të mjaftueshme për të kuptuar se marrëdhëniet janë shkëlqyera dhe natyrisht edhe inkurajuese, sepse të dëgjosh nga gojave të presidentit që Albania is doing pretty good është kënaqësi. Është e qartë se ka një vullnet pozitiv nga të dyja palët për të çuar përpara një proces të nisur të diskutimit të hapur dhe të zgjidhjes disa çështjeve të vjetra dhe të mbartura. Në fokus të intervistës ka qenë edhe reforma zgjedhore, e cila po shoqërohet me debate të ashpra mes partive politike. Sipas Ramës, kalimi të reformës zgjedhore i mjafton vetëm kuvendi. Është e qartë se ne na duhet të përshpejtojmë procesin e reformës, bazuar në rekomandimet e OSBE-Odirit. Të gjithë janë të mirë pritur për më shumë. Unë duaj që ne të jemi në gjendje që një orë më parë të përmbushim të kusht, që është edhe hapi i parë i formalizimit, zyrtarizimit procesit negociatëve. Ne procesin do ta përshpejtojmë dhe pse jo do ta ndajmë në dy pjesë. Pjesa e parë është përmbushja e këtij kushti dhe garantimi i një ligji zgjedhor që ka brenda të gjitha rekomandimet e OSBE-Odirit dhe pjesa e dytë, t'i japim kohë vetes që diskutojmë për gjitha aspektet e tjera, do të dëgjojmë me respekt të gjitha kontributet, të gjitha idet, ne jemi partia e shumicës, kemi dhe ne idet tona, për pjesën e parë nuk ka nevojë për opozitën jashtë parlamentare, ndërkohë që për pjesën tjetër na duhet parlamenti dhe kaq. Kreu i qeverisë ka komentuar edhe vendimin pro të Bundestag për çeljen e negociatave, duke u shprehur se vendosja e kushteve nga Gjermania është në të mirë të vendit. Çelja e negociatave do të thotë fillimi i një procesi aspak të thjeshtë dhe të gjatë për mbushje kushtesh, që do të thotë se është gjëja më normale që të mësohemi tash etutje se duke qelur negociatat, kemi qelur një rrugë ku do na duhet përmbushim jo 2, as 9, po qindra, në mos mira kushte, në çdo sektor, për çdo aspekt, dhe të gjitha këto janë në të mirën tonë, janë kushte të cilat i bëjnë mirë vendit dhe cilat i duhen vendit. Ndër të tjera, kryeministri është pyetur edhe për idenë e Schengenit rajonal, ku Rama është shprehur se prioritet është fillimisht bashkimi me Kosovën, por edhe heqje e çdo barriere me Serbinë dhe Malin e Zi, sipas tij shërben zhvillimit ekonomik dhe bilateral, jo vetëm këtyre tre shteteve, por gjithë Ballkanit. Faleminderit.